Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit publik të Kosovës. Çdo person i mitur i cili bie në konflikt me ligjin ka trajtim të veçantë, por gjithashtu rishikohen rrethana dhe arsyet nëse ai është fëmijë problematik apo keq përdoret nga persona të rritur. Në hulumtimin e gazetares Kaltrina Rexhepi del në pas se si një fëmijë i mitur kishte kaluar kufirin për në Shqipëri pa shoqërimin e prindërve dhe nga atje janë postuar disa video në rrjetet sociale që lejnë hapësirë të besohet se mund të jetë edhe i abuzuar. Këto dyshime i ka ngritur edhe nëna e fëmijës, por shqetësime të cilat policia e Prizrenit dhe prokuroria nuk i adresoi. Ndjekim bashk hulumtimin për këtë ngjarje. Ambozim total, nuk është kur gjo e mirë nuk i vjen djali tempra e ty në njerësve. Imazhet, njëra pasitës e fëmis janë të papërshtashme për moshën cilën e ka fëmija. Përveç një rast që kemi të hapër, nuk kemi pas rast tjetër. Përderi sa ai nuk rre mundet me najt asni minutë në shpe, se ka frikë që e qajna për mjek, i bëj kontrola. Ai edhe është abuzu, për nuk tregon. Në rrethonat të tila është problematike, se si është kalu kufini me një fëmi. Përfshirja që përmëndet e individve më të rritur, që absolutisht do më thënë konsiderohet si shfrytëzim, keqpërdorim. Fëmija është gjoja më e shtrenjtë për së cilin prind. Siguria dhe mirëqenja e tij janë prioritet. Por ka raste e rrethana kur zinxhiri kujdesit është i pamjaftueshëm dhe fëmija u ekspozohet rreziqeve nga personat të cilët janë në gjendje të abuzojnë me ta. Kjo i ndodhi Lumit, të miturit nga regjioni i Prizrenit, emri i të cilit është ndryshuar. Nëna e tij në mes lotësh rrëfe një pjesë të asaj se çka ndodhi me djalin e saj, i cili gjendet në paraburgim në qendrën korrektuese në Lipjan, i dyshuar për vjedhje të rëndë. Djali im ka pas probleme me lëndë narkotike, do me thonë ka bu shumë hajni, shumë vjedhje, shumë thymje, ka përfundu do me thonë derisa ka ikë për Shqipëri, me disa abuzues që kanë abuzu në më dhëmë prej ti. I cilësuar si fëmi problematik, i përfshirë në shumë vepra dhe fëmi i njërë për organët të rendit në regionin e Prizrenit, Lumi kishte ikur disa herë nga shtëpia. Njëra ndër këto ikje, ishte dhe ajo kur mori rrugën për në Shqipëri, i shoqëruar me personat të panjohur për familjen. Ka ikë me shku për Shqipëni, ka hy live në telefon dhe me thonë, e kanë pa disa ndorë familjes time, më kanë thjenë me urgjensë, hej, djalin e kenë në pak para se me unisë për koks, kam shku për jetësi, ju kam tregu, aman, ju kam rënë dy gojtë, aman, hajtini me mund, që këmë të marim djalin. Ja ka njës të kesh, mos e po me rakë se rrini jave këthejhet. A e këmë ditë ku për shkëtë? Jo. Asë një informat nuk e kam, e kam marrë kjerin, kam shku me vrap për anena më ka ikë prej dore. Prej dore më ka ikë, jam rëdzu, më ka ikë prej dore, ka hypë me një kera, zotje dhjen, unë s'ka mujtë me dalë me, dhe me dhe me depërtu për shkak barjerave, nuk ka mujtë me depërtu në anën tjetër, me zonë, ka ikë prej dore, sa i fuqishëm. Shfaqja në kohë reale në rrjetet sociale nuk ishte munguar nga Lumi. Video të tilla ishin shfaqur thuajse çdo ditë në rrjetet sociale. Të njëjtat pamje i shihte edhe nëna e tij, e cila sot dyshon që djali i saj, përveç që u dërgua në Shqipëri, më të edhe u abuzua nga persona të rritur. Ai është abuzim,
abuzim total, nuk është kur gjo e mirë nuk i vjen djali tem prej atyre njerëzve, as nuk pritet diçka e mirë prej atyre njerëzve. Për të risa djali jem ka qenë, dhe me thonë, lirisht me i me thonë i pa vetë dije, kur ja kanë bua ato video, për të risa ata kërkojnë me i pa organet e ti. Në vitja thotë të të organet? Po. Për të risa ata. Janë njërë stritu, janë bimosh janë. Si mund gjykohet kjo? Mendimi mirë, jo. A i ka pa policia? I kanë pa policia dhe nuk kanë ndërmarë kur gjo. Absolut kur gjo. Unë e kam edhe një frikë tjetër që aja dhe është abuzu. Dhe me thonë, për deri sa aj, nuk re mundet me najtë asë një minutë në shpe, se ka frikë që e qajna për mjek, i bëj kontrola. Aja dhe është abuzu, për nuk të regon, se është asë i fmije që ka i natin shumë të madhë. Sidrën e ka shumë të madhe, sa që nuk mundet asë me të regu se që ka ndodhë me to. E besa besë ndështë edhe nuk e din se që ka ndodhë me to. Kanë mujtë edhe me abuzu me to, e nuk e din se nuk u konë në vedijet plot, janë edhe videot në TikTok që e tregojnë, që aji është absolut pa vedije, nuk është vedvedja. Djali ka një frikë brenda vetës, ka frikë edhe me tregu se që ka i kanë mujtë. Këtë frikë e kam edhe unë. Kërë kanë dyshon këtë asfaj? Për ata x persona që kanë pasë në Shqipëri, që ka qenë me ta. Djali ka një frikë brenda vetës. Djali e ka një frikë aqë të madhe, ndoshtë edhe kërcenim të madhe, që nuk gudzan me tregu, nuk gudzan me u shpri. Edhe kjo mund frikësan më shumë ti. Në atë që shteti jonë ka mujtë me ndërhy. Kanë mujtë atë ditë kërë ka kalu kufinin djali jemë. Kanë mujtë me marë policia, i ka posë 13. Ja dhe e kanë mujtë me marë policia, me evitu krejtë këtë sen që ka ndodhë në Shqipëri. Kanë mujtë me parandalu, shtetë jonë kanë mujtë me parandalu. E policia në atë moment e vete kam qesh me mu edhe më kanë thonë, del jashtë. Shko një ave këthejhet, mos të pa marakset këthejhet, s'ka ku shkan. Se ma në kërkush. Kjo është përgjigja e policisë tonë. Personi me të cilin qëndroj lumin e Shqipëri është i moshës 36 vjeçare. Ai person, përveç është i njohur për publikun, është shumë i njohur edhe për drejtsinë atje. Pasi njëti kishte qëndruar disa vite në burg dhe shumë shpesh në arrest shtëpiak. Rasti i lumit, të cilin nëna thot se raportoi në polici në momentin që e kuptoi që ai u nis për në Shqipëri, policia e regionit të Prizrenit e konsideruan vetëm si fëmijë të zhdukur. Për ta kthyer në Kosovë, atyre ju deshtën disa ditë, edhe pse lokacioni ti ishte lehtë i zbulueshëm për shkak të prezencës së tij në rrjetet sociale në kohë reale. Rasti fund kur ka qenë si Shqipëri, ka qenë që është raportuar si rast personi i zhdukur. Edhe pas hetimeve është arrit edhe në bazë të një video incizimi, është arrit që të lokalizohet edhe gjendja në bashkëpunim edhe me policinë e Shqipërisë që ka qenë. Bashkëpunimi i mirë është arrit të lokalizohet në lokacionin sakt në Shqipëri ku gjendet. Është marrë nga policia dhe është sjell në Prizren në përkujdeset të qendrës për punë sociale, është strehu. Sa po ka qëndruar të natë të vetë ku ka qenë herën e fundit? Po, herën e fundit që ka qenë, duket ka qenë fjala për një disa ditë, vetëm disa ditë ka qenë. Nuk ka... Është një javë? Parasisht rreth një javë. Okay. A është hetu se të kush ka qenë dhe arsye pse ka qenë të atë persona? A është identifiku ku ka qenë, qysh është trajtu, tisa tjetër? Në të gjitha rastet është trajtuar në detale, është intervistu në detale, ku ka qenë, me kënë ka qenë, kryesisht ka dalë me shoqni, ka dalë me shokë, ka banu në vendet të ndryshme ku ka mujtë. Të ta persona që i dyshuar e i mitër në këtë rast,
ka qenë në Shqipëri, janë shumë video të shfaqur në internet, në TikTok, kryesisht në YouTube, ku video të mund virale, ku persona që i kanë shëshu këtë persona, një persona mbi moshën 30 vjeçare, që është diferencë shumë e madhe moshës, përse ka një asnjë lidhje familjare me të mitur, është të trajtu forma se si është trajtu nga të persona dhe pse ta persona kanë afru një të mitur. Në të gjitha rastet që thash, do të thonë policët të cilët merren me fëmijë janë policë që kryesisht janë të trajnuar pak më mirë për procedurat me të mitur dhe me fëmijë dhe shpytesh intervistu dhe pse ka qenë, çka ka qenë, si e kanë trajtu. Edhe është mundu të më gjithë, mos ka pas në element abuzimi, por në, përveç një rast që kemi të hapër, nuk kemi pas rast tjera. A ka element të abuzimin nga këta persona të hapër në policinë e Kosovës? Dhe mënë që këta persona ka mundur të abuzojnë? Jo, në rastin konkret të cilë papërmen, nuk ka. Policia nuk hapi rast të miturit për të hetuar se si është trajtuar nga personat e moshës së rritur, ku vegjët e trajtimi që ju bën fëmijës të regojnë mjaftushëm se a kishte abuzim ose jo. Për ta ishte rëndësishme që ai fëmijë të kthehet në Kosovë dhe me kaq të mbyllet rasti. Nëse cilin rast, nëse institucionet e sistemit të drejtësisë në çfarë do forme janë vënë në DNI për ekzistimin e provave të caktuara që kemi të bëjmë me vepra penale dhe me vepra penale serioze siç është degradimi integritetit seksual apo keqpërdorimi i fëmijëve për pornografi, definitivisht se me urgjencë duhet të veprojnë në secilin rast. Çdo mosveprim përball faktit që institucionet janë në dieni çortëzi paraqet mungë mos zbatim të kompetencave dhe të autorizimeve ligjore të policisë dhe prokurorisë. Zhdukja një fëmije trajtuhet do të cini si proces administrativ, se ajo zhduk një duhet të gjimë dhe të akthejmë, kjo definitivisht është përkeqardhje. Kur bëhet fjallë që i njëti ka qeni zhdukur për 10 dit, dhe i njëti më pas të ka deklaruar së unë kam shkuar me dëshirë, dhe raportimi është bërë nga nëna e fëmijës që ka thënë se dyshon se fëmija ka shku në Shqipëri dhe nuk e din se ku ka shku në botë, gjitha këtyre informatave, mos me reagu dhe mos me ndërmarë veprimet të tjera e timore, definitivisht është përkeqardhje. Imazhe shqetësuese janë edhe për organizatën Tardes Home, që merret me fëmijë në situatë rrugë dhe me ata në konflikt me ligjin. Por ne më shqetësuese ka fillimisht imazhet, edhe mënyra e paraqitjes së fëmijës që është denigruese. Edhe së paku duhet të ishte një vepër penale për pornografi me fëmijë, për shkak se imazhet, mënyra e paraqitjes së fëmijës janë të papërshtatshme për moshën që ka fëmija. Për që si pas asoj që kemi po, se po këtë duhet të inicuaj vepra penale pornografi me fëmi. Po, këtu janë faktër që është identifikimi fëmi s'ka ndodhë në një shtetë tjetër, në Shqipëri, zakonisht është procedurat e marrjes së informacionit, pranimit, shkëmbimit të informatave, verifikimit të tyre janë procedurat që marrin kohë. Mi po kemi të bëjmë me fëmijë, duhet të ekzistojnë edhe procedurat e përshpejtuara në kuptimin e ofrimit të mbrojtjes së adekuate dhe të mërzitshme me fëmijë, sidomos nëse ka dyshime që fëmia është duke dëmtuar. Në momentin kur ka elemente që fëmia është duke dëmtuar, autoritetet përkatëse duhet të marrin masat e mërzitshme në kuptimin e ofrimit të mbrojtjes së tij. Në polici thonë se ata të gjitha të gjeturat e tyre i delegua në prokurorin themelore të Prizrenit, por që nuk japën detaje nëse të miturit i u bën ekzaminime shëndetësore dhe as nëse u trajtua se fëmi i abuzuar. Gjë element që është po dhe që është gjithë është trajtua dhe është njoftu prokurori dhe ma për të gjitha që po ma. Po dhe është nuk e pjesë në hitime, po ka përfëndu të manë ka petu vetëm si një fëmi i shdukur. Jo, është tu për të gjitha detalet dhe për gjitha gjë që ka pas elemente dërgu dhe më në raportin në prokuri. A ka elemente që për fëmi është trafiku nga ta persona? Nuk ka asë një rast të hapër për trafikim. Prokuroria themelore në Prizren nuk ka pranuar që të flasë në lidhe më këtë mitur për më shumë se 2 javë. Të gjitha përgjigjet ata i kanë kthyer vetëm përmes emailit, edhe pse në shumë prej tyre kanë hezituar të përgjigjen, duke u thirrur se ky është rast i të miturve.
Lidhur me rastin, po ju njoftojmë se Prokuroria Themelore në Prizren, Departamenti për Temitur, është duke i zhvilluar hetimet ndaj temiturit LG për shkak të dyshimit se i njëjti ka kryer dy vepra penale të vjedhjes së rënd nga neni 315, paragrafi 1, nën paragrafi 1.1, lidhur me nenin 31 dhe 28 të kodit penal të Republikës së Kosovës. Kjo ishte përgjigja vetme që Prokuroria Themelore e Prizrenit na dërgoi për këtë rast, përkundër insistimit të madh të emisionit që të dihet nëse i mitri u trajtua si fëmijë i abuzuar në Shqipëri. Forma se si shkoi atje, a janë bërë ekzaminime shëndetësore ose jo, edhe shumë pyetje të tjera, ata nuk ku përgjigjen. Në të gjitha këto, ata u therrën në mbrojtje të fëmijës dhe integritetit të tij, për të mos dhënë informacione nëse vepruan ose jo. Rasti për të cilin keni kërkuar informacione ka të bëjë me një temitur, andaj me qëllim të ruajtjes së integritetit dhe privatësisë së temiturit, duke qenë se procedurat në rastet e temiturve nuk janë publike, nuk mund t'ju japim më shumë detaje lidhur me rastin. Kjo ishte përgjigje e fundit që ata kthyen me 12 dhjetor. Përkundër kësaj, dëshmitë dhe provat në lidhje me trajtimin e këtij fëmije qëndrojnë ende në rrjetet sociale. Për të njëjtën temë, kërkesë për informata kemi dërguar edhe në Prokurorinë e Përgjithshme në Tiranë dhe Prokurorinë Themelore në Lushnjë të Shqipërisë. Në përgjigjen e tyre, ata thanë: Nga ana e prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Lushnjë, nuk ka materiale të regjistruara për të miturin. Kjo prokurori gjithashtu ka konfirmuar se i njëjti person është shumë i njohur për organet e drejtësisë për shkak të veprave të ndryshme penale që ai ka kryer. Njëra ndër to është edhe marrëdhënie seksuale me dhunë me të mitura. I njëjti, edhe gjatë kohës që mbante të miturin nga Kosova në shtëpinë e tij, ishte në masën e arrestit shtëpiak, kurse personi tek i cili lumi qëndroi në Shqipëri, ditën kur edhe u mor nga policia, as nuk u mor në pyetje. Ai nuk u hetua nga autoritetet e Shqipërisë sepse mbante një të mitur në banesën e tij, pa pas autorizim të familjes. Nga ana jonë, më datën 10/9/2022, është shkuar në banesën e shtetasit dhe është konstatuar se në banesën e ti gjendeshin, nëna ti dhe shtetasi i mitur. Nga deklarimet e shtetasit, i mituri ka shkuar vetë në banesën e ti një ditë më parë dhe e ka pritur duke e mbajtur aty me dëshirën e ti deri në momentin që ne kemi shkuar për ta marë. I rrituri është proceduar dyherë nga ana jonë për veprën penale të largimit nga vendi vuajtjes së dënimit, pasi ka shkelur masën e sigurisë arrest në shtëpi, por nga ana jonë nuk ka qenë ndonjëherë i hetuar për abuzim me të mitur. Me këto imazhe është shumë e shqetësuar nëna e lumit. Nuk është bo kur gjo dhe me thonë lidhje me ato video që jenë virale në TikTok. Nuk kanë dërmarë kur gjo. Në ato video ka lejloj komendesh. Lëllëj komende dhe ato video kanë më rëndë ndoshta që djali jem nuk ka me u përmisu prap kur del për qendrës korektuse të Lipjanit prap ka me vazhdu njejt se ata e frimzojnë për me vazhdu njejt e bulizojnë me fjallur të pist me qdo sen edhe dhe me thonë atër qendra korektuse të Lipjan nuk ka shërpi për kur gjo. Nuk shërben për kurgjo, për të risa shteti institucionet nuk kanë bu kurgjo për lidhje me videot që janë virale në TikTok. As nuk janë hek ato video. Ato video do të urgentisht me u hek prej TikTokut. Se kjo është një fëmi. Kjo është fëmi. Kjo nesër mas nesër kur del prej aty do të bullizohet. Do të injorohet nga shoqëria jonë. Nesër mas nesër nuk do të mundet me o punësu. Të gjitha këto imazhe janë në rrjetet sociale, ku numri i shikueshmërisë tyre është shumë i madh. Të gjitha kalojnë shifrën e mbi 20.000 personave që i kanë shikuar, kurse personi që i ka publikuar ato ka 500.000 ndjekës. Personat që janë në video dhe personi konkret nuk janë zbuluar nga ne, për të mbrojtur identitetin e fëmijës.
Këto video dhe forma trajtimin e to, dënohen edhe si pas kodit penal të Kosovës, ku neni 230, thot se, degradimi i integritetit seksual, thot se. Kushdo që cyt personit tjetër të ekspozoj pjesët intime të trupit të personit të tillë, të masturboj ose të kryej ndonjë akt tjetër që degradon integritetin seksual të personit të tillë, pa pëlqimin e personit të tillë, dënohet me gjob ose me burgim prej 3 muaj deri në 1 vit. Ndërsa, pika 4 e këtij neni thot se nëse vepra penale nga paragrafi 1 i këtij neni kryhet ndaj personit nën moshën 16 vjeç, kryesit dënohet me burgim prej 1 deri në 5 vjet. Ndërsa neni 232 thot se kishpërdorimi i fëmijëve në pornografi konsiderohet. Kushdo që prodhon pornografi me fëmijët ose përdor apo përfshin fëmijën për krijimin ose për prodhimin e shfaqjeve të gjalla, dënohet me burgim prej 5 deri në 15 vjet. Kurse pika 5 dhe 5.2 thot se për qëllimet e këtij neni, shprehja shfaqje e gjallë nuk kupton ekspozimin aktual, përfshir me anë të mjeteve të informimit dhe teknologjisë së komunikimit, si dhe të organeve gjenitale të një fëmije për qëllime kryesisht seksuale. I habitur është edhe Gzim Shala nga Instituti i Kosovës për Drejtësi në lidhje me vazhdimin e këtyre pamjeve në rrjetet sociale dhe mos intervenimin nga institucionet e rendit. Në momentin e parë, kur institucionet janë vënë në dijenim me këto veto, çartës është dashur të fillojnë hetim. Nga ajo që shihet, do të thotë përgjithsisht, në rastin konkret kemi të bëjmë me dy vepra penale. Vepra e parë penale është degradimi integritetit seksual dhe në rastin konkret nisur nga mosha e viktimës, kjo vepër penale është e dënueshme me deri në 5 vite burgim. Dhe e dyta është keshpërdorimi fëmijëve për pornografi dhe publikimi këtyre vetove definitivisht publikimi dhe kjo mënyrë e sjelljes në këtë veto definitivisht se konsumon elementet penale të këtyre dy veprave penale dhe është definitivisht për çudi se si nuk kanë vepruar policia dhe prokuroria nëse janë vënë në dijeni për ekzistimin e këtyre vetove. Nga zyra e avokatit të popullit janë gjithashtu të shqetësuar në lidhje me trajtimin që ju bë rastit të lumit. Po për rastin që tregoni, institucioni i avokatit të popullit nuk ka informacione për këtë rast. Si pas informatorëve të juaja, duhet një rast shqetësues dhe si bazë të kompetencave dhe të mandatit që bërojnë nga ligji për avokatin e popullit, ne si institucion do të shikojmë mundësinë tani të hapjes hetimeve tona si pas detyrës zyrtare, pra duke pasur parasysh edhe këto informacione që kemi sjell, do të shohim se bazë këtyre informacioneve të hapim rast ex officio dhe të verifikojmë pra të tërë procesin në këtë rast. Policia dhe prokuroria nuk dhanë detaje se si u trajtua shkuarja e lumit në Shqipëri dhe forma se si a ju trajtua atje nga personat e rritur, por ata në muajin nëntor hapën rast për nënën e fëmijës në ndyshimin për mos kujdes të mjaftueshëm të fëmijës. Në rastet të cilat janë prezentuar me policisë, të bënë si e dyshim se në shumë raste kemi si viktime dhe si dëshmitar, kemi vetëm rast të vjedhe dhe vjedhe rëndë. Ama është në para përgjeme është për rast në vjedhe rëndë. Gjatë jetime, policia dhe intervistimit të miturit të nanës dhe dëshmitarve të tjerë, ka pas në provat dëshmitë të mjaftushme se fëmija nuk ka pas kujdes të mjaftushme nga prindi, që janë elemente të veprës penale kështretim apo braktisje fëmijës. Kështu është hapë rast ndaj në nësi e dyshuar. Nëna e lumit thot se ajo asnjëherë nuk ka heshur dorë nga kujdesi e fëmijës e saj, por e pranon që nuk e kishte kujdesin e duhur. Në ditën kur djali i saj ishte dërguar në arrest shtëpiak, ajo tregon arsyen sepse hezitoi që të ndalte fëmijën në shtëpi. Ai ka ikë për mi 500 herë prej shtëpisë. Ka ikë natën, ka lidhë dhe qënë shaftë, po
a ikë për drejtare. Unë nuk kam mujt me majt fëmin tem, e vladin tem me majt lidhë në zingjir, ashtu që shmum kanë thonë policia, merë lidhë. Nuk me ndoj që një fëmi i mitur 14 vjeqar lidhët me mbajt mërënda. Pse policia kanë thonë, na nuk dim që ka me i bo mo. Nuk dim mos i me o marrë me ta, nuk dim më që ka me i bo. Ma kanë sjellë dhe me thënë me arrest shtëpijak, ma kanë sjellë të shpia. Edhe unë i kam pytë, i kam thonë, unë e një fëmijën tem, ky ka me ikë prapë. Së është një sen që nuk është tjera parë që e bënë. Atëherë kush e merë përgjithsin nëse ky me arrest shtëpijak ikë prej shpisë. Edhe ata mu më kanë thonë që përgjithsia bjenë mbi ty edhe arrestohësht ti. Unë ju kam thonë nuk mundem me marë prap me arrest shtëpijak, nuk mundem me marë tënë këtë përgjithsi, sepse unë kam edhe një vajzë që kujdesem për ta edhe du të më përkujdes për vajzën. Nuk mundem unë me reziku atë shumë, po e kanë marë, e kanë që dhe me thonë në qendrën korektuse në Lipjan, e tash më akuzojnë mu, sikur unë jem nënë e keqe, sikur unë nuk jem kujdes për fëmin tem, sikur unë e kam braktisë fëmin tem. Po, realiteti është ndryshe, se një nënë kur nuk mundet me braktisë fëmin, ku ka nënë ditë sotit që nuk i dijek për fëmin e vetë, ose që e braktisë fëmin e vetë. Unë kam shku e kam dërzu fëmin tem, e kam gjithë me buksat hekrit, me thika. Unë e kam dërzu me durët e mija në polici, ju kam dhënë ju lutem, ndu në dim për juve. Tash, kur merët me të sene, po kur bëhet 20 vjeqarë, që ka bënë? Edhe qendra për punë sociale në Prizren tregon se si u trajtua ky fëmijë nga ana e tyre. Fëmia është i njoftuar për qendrës për punë sociale. Ne kemi punuar goxhë çat me fëmijë në fjalë. Fëmia zhvillon sjellje sociale, sjellje jo të rregullta të moshës që përkon. Kemi ndërhyrë disa herë në raste duke i ofruar shërbime të ndryshme sa ka qenë në moshën e përgjegjësisë penale. Në moshën e përgjegjësisë penale bie në moshën 14 vjet dhe gjitha kompetencat për trajtimin e rastit i kalon qendrës për punë sociale. Për koalicionin e organizatave të pavarura në mbrojtje të fëmijëve, fëmijët deri në moshën 18 vjeçare duhet të kenë trajtim të veçantë. Secili fëmijë deri në moshën 18 vjeçare, pavarësisht situatës në cilën ndodhet dhe pavarësisht veprimit që mund këtë kryer ose jo, mbetet viktim. Sepse deri në moshën 18 vjeqare, me gjithë legislacionin fuqi prej kushtetutës e më poshtë, shteti merë për sipër e konsideron individin fëmi, në qënje që është ende në zhvillim dhe që ka nevoj për udhëheqje, ka nevoj për mbrojtje, ka nevoj për po thema ashtu për të shtruar rritjen, edukimin, udhën e ti, drejt pikërisht asaj që përmendat, bërit një qytetari të shëndetshëm, efikas edhe pozitiv, do me thëmë, për shoqërinë. Po në rast se trajtohet edhe identifikohet që fëmija është viktim e një forme të abuzimit, qoftë abuzimit seksual ose formave të ndryshme të abuzimit, atëherë ndaj fëmijës nuk guxon të zhvillohet asnjë procedurë penale gjatë periudhës sa ai ka qenë viktimë, sidomos nëse ka qenë viktimë e trafikimit. Kështu që në këtë kontekst apo mendoj që kanë shumë të ofrojnë shërbime të tjera, siç është strehimi në qendra të përkatëse ose në strehimore, mirëpo mangësia e sistemit tonë të mbrojtjes së fëmijëve është që ende nuk janë themeluar shtëpitë për mbrojtjen e fëmijës, të cilat do të strehonin rastet e fëmijëve që janë viktima të abuzimit seksual. Sjellja problematike e lumit nuk ishte qenë e pranueshme as nga shkollat në komunë të Prizrenit. Lumi vijoi mësim vetëm deri në klasën e 6, të cilën nuk e filloi kurrë. Mu më kanë përjashtu prej shkolle. A djali ka fitu urrejtje. Urrejtje ka fitu ndaj shtetit, ndaj njerëzve. Pse? Se e kanë përjashtu prej shkolle se tip problematik, fëmi problematik. Tash djali ka mbet pa shkollë, ka 4 vjetë që është nuk është i shkollum, dhe më thonë.
Nuk ka viju mësimet. Deri në cilën klasë po shkosh? Deri në pestën. Tash si është për një fëmijë mos me pranu në shkollë, mos me pranu as një shkollë. Por na? Jam anku kudo, në gjendër për punë sociale, edhe asë një hap nuk e ka ndërmarë, asë gjendër për punë sociale, asë gjukata, asë policia. Atër, të kush me pas besim, unë, kujt me ju drejtu unë, nuk di ma, unë ma jam pështetë për mure, nuk di ma. Unë jam anku në polici, në gjendër për punë sociale, edhe më ka thazoj së kemi që ka me bo. Nuk kemi absolut që ka me bo, ka ankesat shumë prinderve. Suni ndalim në 15 fmi, ose e shembol 10 fmi për i shkolle, për ta. Kjo është përgjigja t'yne. Ky fëmi, fillimisht ishte në shkollën fillore të ullet Lek Dugajini në Prizren, nga ku transferua që klasën e 5 ta filloj në shkollën fillore të mesme të ullit e Minduraku në Prizren. Në këtë shkollë e pranojnë që ta punuan një vit me të, por nuk duan të flasin para kamere në lidhje me trajtimin e nxënësit. Të gjitha përgjigjet ata dëshën t'i kthejnë vetëm përmes emailit. Sjellja e këtij nxënësi gjatë këtij viti shkollor 2018-2019 ishte jo dhe aq e mirë, pasi ka provokuar nxënësit dhe për këtë kemi pasur edhe ankesa nga prindërit e nxënësve të klasës 5-2, por në përgjithësi është mbajtur nën mbikëqyrje. I mituri, cili kishte ndjekur mësimin në shkollën fillore e Minduraku në Prizren, nuk dihet nëse klasën e 6 e filloi në këtë shkollë, Gani Saramati në Prizren, të vijoi mësimin, sepse nuk evidentohet në asnjë dokument të shkollës. Mu ma kanë përjashtu prej shkolle. A djali ka fitu urrejtje. Nëna insiston se djalin ja përjashtua nga shkolla. Në anën tjetër, shkolla thot se atë mori nëna që ta transferoj në një shkollë tjetër, edhe pse për këtë nuk ka asnjë dëshmi. Nga shkolla thonë se ata nuk i kanë parë të nevojshme që mos prezencën e të miturit në shkollë, ta lajmërojnë as në qendrën për punë sociale e as në drejtorinë e arsimit të Prizrenit. Deri në vitin 2018, kishte dokumente të lëshuara për transferin që ju bë lumit, ndërsa me tutje nuk evidentohet askund. Nxënësi në fjalë në vitin 2018 ka ardhur nga SHFMU Lek Dugajini. Për këtë kemi patur edhe flet transferin, ku të dhënat shtesë mund t'i gjeni në librin AM të shkollës së lartë shënuar. Për këtë çështje, ne ju kemi drejtuar drejtorisë komunale të arsimit në Prizren, me pyetjet se ku është i regjistruar ky fëmijë dhe pse ka munguar në procesin mësimor, por ata ende nuk janë përgjigjur. Se nuk është zgjidhje të përjashtohen fëmijët apo të demotivohen, sepse nuk do të thotë që një fëmijë me cilë problematike nesër nuk mund të jetë një fëmijë i mirë apo një person i mirë apo i suksesshëm në një drejtim apo profesion, mirë po të punohet, sidomos psikologët të shkollave të identifikojnë nevojat e tyre dhe të punojnë në atë drejtim, sepse përjashtimi i fëmijëve nga shkolla, domethënë po na i krijon këtë që sot ne pam, që fëmijët të përfundojnë në qendra korrektuese. Ne këtë dukuri luftojmë vetëm duke i munduar t'i mbajmë në rreth, duke u munduar t'i mbajmë afër vetës, jo të imponojmë, se është fjalë ndoshta pak me ju e mirë, po të imponojmë sjelljen e mirë. Sepse kështu ne i ruajmë shoqninë dhe i ruajmë fëmijët e tonë. Nuk është e lehtë të bëhet një punë e mirë, nuk është e lehtë të arrihet një sukses mirë, po shkollat për të evidentuar problemet mos përjashtojnë fëmijët. Fëmijët me cilje problematike të referojnë të psikolog, të bëhet një punë më e madhe edhe pse nuk është e lehtë, mirë po gjërat e mira arrihen me vështërsi. Është e drejtë themelore arsimi i fëmijës, sidomos domethënë arsimi fillor edhe i mesëm i ulët, mos gaboj, kështu që në këto rrethana domethënë gjithmonë konsiderat duhet të jetë edhe mundësia e kthimit të fëmijës në bankat e shkollës. Domethënë mos ndërpritet procesi mësimor.
Lumi ka qëndruar në qendrën e paraburgimit në Lipjan nga data 2 nëntor deri më sot, nëse gjykata nuk ja ka vazhduar paraburgimin me kërkesë të prokurorisë Prizrenit. Më datë 23 tetor 2021, të pandehurve gjykata themelore në Prizren, Departamenti për të mitur i ka caktuar masën e paraburgimit për shkak të dyshimeve të bazuara se të miturit kanë kryer dy vepra penale, vjedhja e rënd në bashkryerje. Kjo masë do të vlente deri më datë 23 nëntor 2022. Ndërko, më datë 21 nëntor 2022, Prokuroria themelore në Prizren, Departamenti për të mitur, ka paraqitur kërkesë për vazhdimin e masës së paraburgimit për shkak të veprave penale të lartësekura. Gjykata themelore, Departamenti për të mitur, më datë 21 nëntor 2022, ka marrë akvendim dhe të miturve i është vazhduar masa e paraburgimit deri më datë 23 dhjetor 2022. Në qendrën për punë sociale në Prizren, thonë se mungesa një qendrë trajtimi për këta fëmijë ka bërë që numri i tyre të rritet, si dhe vetë këta të mos kenë përmirësim, edhe pse trajtohen nga institucionet. Fatkeqësisht, neve na mungojnë qendrat e trajtimit ditor të fëmijëve me kategoritë të veçanta, me specifikat veçanta që janë me sjellje asociale ose sjellje jetore të rregullta. Unë besoj dhe ne besojmë përgjithsi që fëmijët nuk lindin problematik, fëmijët e mësojnë e zhvillojnë sjelljen qoftë sociale dhe qoftë asociale. Në rastin e tillë kemi çik më të theksuar sjelljen asociale si pasoj e shumë faktorëve të ndryshëm. Ndoshta pakujdesit prindror. Rasti i Lumit nuk është i vetmi që ka rënë në konflikt me ligjin dhe që është trajtuar vetëm për pjesën e problemeve që ka shkaktuar. Dhe jo të rishikohet nëse fëmija është viktim. Në emisionin e radhës, do të kemi edhe rastet e tjera të ngjashme, ku dëshmohet mos trajtimi i duhur i fëmijeve në konflikt me ligjin. Lumi, përveç që dyshohet se me të u abuzua, ai ishte edhe fëmijë në konflikt me ligjin. Në disa raste, ky fëmijë ishte lënë edhe jashtë bankave shkollore, ndërsa sot gjendet në qendrën e paraburgimit në Lipjan. Ai nuk është i vetëm aty. Në emisionin e ardhshëm do të paraqesim vazhdimin e ulumtimit për trajtimin e rasteve të tjera. Kaq për këtë javë nga redaksia e emisionit Tudhve, ju të dashur shikues, për të informuar rreth temave të emisionit, pëlqeni faqen e Facebookut udhve.rtk. Mos harroni të na shkruani në udhve@rtklive.com. Ne do të jemi udhve.